Më shumë i pres në studio. Hajderi edhe une që ashtë të mësundani. Mirë se na keni ardhë. Ju falenderoj shumë që keni ardhë sot në studio. Ejani, ju lutem. Është knaci me i pas dy të rinë si ju në studio, ku kemi shumë qka për me folë. Kështu që falenderit që keni ardhë. Falenderit shumë për ftesën. Ky gjami që krejtve për ndjerë. O, zotë. Nuk arona gjam. Veç kjo e ziza është me gjam. Më thëni fillimisht si po kaloni gjatë saj kohë. Mirë, falenderit shumë. Falenderit fillimisht për ftesën dhe mirë se ju gjetëm. Unë thashë që është qefi madhë mi pas në studio, për qka po më intereson, krejt në fillim, është me ditë qysh është me pas një vla dhe një motër qysh e keni jo, edhe me pas këtë raport qysh jo e keni. Une jam 3 vjetë me madhë se vla, edhe raporti... E ti pas ke pri vla. Normal. Edhe raporti që e kena është te i përshime qenë binet, se po është dritaj gjatë emisionit pat binet, edhe është raport shumë i mirë, edhe ki nevoj për një vla njët, për një vla si realit. Po. Edhe unë kam që me thonë, në përveç që e kam edhe motor, unë e kam ujë me thonë me një fjoli edhe si show që e kam. Njëjtën ku e kam të dyjatë. Po, so ka qenë për ty e rëndësishme në këtë ras rona me të pri gjithë mund gjatë jetës duke qenë 3 vjetë me e madhe? Për mua është shumë rëndësishme sepse gjithë sen që i kena bo bashkë, dhe me thonë. E dhe me thonë nuk kena post as njerë pengesa, na. Por, unë më jatë ka shkuna e herë vla unë erva të e marë për mas gjithë mund. Po, që shjo. Si do mas kërë shumë i përpshim edhe në shëtnin tem, se të reguva që gjithë gjë e bojmë bashkë, edhe shumë i përpshim shëtnin tem. Ka njëherë, ma mobri më smashtë të mbra pa gjithë realin, se shumë i vogël për me marë. E kom rritë para kohë. Nërsa ta shë jeni bosi meq me njëri tjetërin. Kush e filloj prej ush mas pari sportin e karates? Sportin e karates e cika dhe maherët, dhe me thonë gjithë shka mami nga ka shti bashk, kitë senet i kena bo bashk, edhe në sportin e karates kena fillu dëtë së bashko. Po, pas taj për me vazhdu, ka qenë dëshire dëve, edhe dhe me thonë kretë kjo, gjithë sen që ti e bënë më vazhdimësin, për ditë shmëri, ajo kryot si rutin. Edhe kjo është rutina ma mirë që nga ka ndodhë neve, edhe karatja është pjesë jona, pjesë jetës tonë që nuk mundet me nashku dita pa full diçka për karate, pa përmen karate, si dhe mës pa ushtru karate. Për djemë të është sport shumë i preferum, po qka të ka botu ma shumë për vete kësë sport? Unë tregova që shko kërë aldit edhe unë këmë vazhdu me këtë sport, po qatë që më më ka hinë qef, sa që sone kërë jam konë si fmi, jam tutë bubrecin me shkel. Qatë që jam konë fmi innocent të tojnë. Amo karatja shumë ka zhvillu si përsonë edhe më ka bo kjo që jam. A dhe të ta që e bu ma shëratore edhe ma pak e pafajshme? Për ndryshe, karatja është sport bërë bësh edhe sport cilën shumë disiplinan, përgjësi. A zhvillu në najherë Royal duele bashkë? Luftat ma të furta i bëj me Realdin. Gjatë moni kena bashkë, luftat ma të mira. Brenda është të pisa në rengë, po më interesojnë. Të dyatë. Në dyatë, në rengë në shpej kena pak ma pa regula. Ma pa regula, dhe më thone kena në shpej. Për punën që ju e bëni, keni fitu mirë njohje të shumë. Ta mbi 300 mirë njohje i numërëni tash. Përveç këtyre që i kam mbi tavolin. Nuk janë krejtë. Nuk janë edhe të tjera. Tash dhe ishta me tregu që gjysë më përshkak të kohës, na u dasht me ilonë për qanta dhe qese. Po, qësh është ndjenja kër e bën një punë, një sport me shumë pasion edhe në fund që përblehësh për ato që ti mundohësh edhe për ato që ti punën? Normal, gjithë punë të lëmë punën për ta dhe shpërblehësh është ndjenja maj mirë për ta. Krejt medaljet, krejt sukseset, biletash, kër i morëm për mi, i bënëm gati për emision, he real, tash këshyre tash kanë kalu 8 vjetë, tash këshyre tash sa sukseset tash na i këna bo dheri tash, sa gjaku është dherë, për këto bilone kam kamën e lëndume, dilën këna pos gara, edhe nuk këm ujtë me hi. Po krejt këto javlejnë se që tash, po këna për shka me full, po këna për shka me përmu buketën. Runa shqarën a këto sa gjaku u dherë, të dim qka jetë të thonë me këtë pjesë. Po gjithë stërvitje, une kam tash, zakonisht mund bje ma shumë muri me djemë stërvitje, për arsye se nuk është që kam shumë vojza në grupin që ushtrojon, edhe gjithë stërvitje, gjithë luft që na e bojmë, une shumë gjaku usna, si do mës tash që i kam protesa gjithë gëditje që e marë. Unë edhe që po mujë me paramendu të më zguzua asë një gjallë me të ofru, ty mëjra. E kam që të problem shumë.
Jo, se kjo është karatiste, nuk u zojmë. Edhe për që atë nuk ja ka friken edhe vlau për mua. Dhe me thonë shlirë. Ku du që shkon shlirë, a? Se kam problem. Rëll, a keni marë pjesë në ndonjë garë dhe s'keni fitu ndonjë mirënjohje apo diçka, sepse kjo po më lënë me në nënkuptu që ku do që keni shku, keni marë mirënjohje dhe qmime. Normal që pa hupë nuk më nëshme fitu, dhe me thonë. Ashtu, më është nga një sezon që ki humbje, po më pas një sezon e më nështë me poshë përcena vetëm fiture. Qysh real di ka përcen humbje të cilat i përjetën? Vetëm e mendoj se vazhdojnë gorat, edhe në gorën tjetër dhe jam më i mirë se në këtë gorë. Po qka është mas fiduse në këtë sport? Mas fiduse është ai momenti kur e fillën me hi me zhvillu luftën atë, që aja është ma... Hyrja në arena është stresi ma i madhë, minutin që henë, njëta ke edhe në emision, dhe i sa henë me qëfar stresi real, qëka këna me full, qëka minutin që henë, ambientosh me gjithë shka dhe është krejt, është arena ju të porcë. Edhe këtu arena ju, është arena ju të porcë. Sportin a lidhë me krejtë sanët edhe shumë në ndimon në krejt aspektet e jetës. Po në fakt, so mund temi që ka avancu sporti karates në Kosovë, duke qenë se sportet e tjera realisht janë shumë ma shumë përkrase dhe ma të avancuara. Sa karateja, si pas juve, është një sport i zhvilluar në Kosovë? Karatena e quim si sport i varëfër, përshkak se gjithdo gorë që marim pjesi, do mos jash vendit janë vetë financeme dhe te logaritë që na si shtetë jena i vogël edhe normal financat, zakonisht kujnë të eksportet që kanë në perspektivë matë madhe në këtë rast të kena futbolin që është të nga prinive, si në gjithdo shtetë jetër, po karatja ko pas ko e veç është të shku dhe të zhvillu në këtë aspekt, edhe vitin e kalum ka qenë dhe me thonë në olimpiad, edhe shpresojmë që të arrim edhe atë nërme dhe na që atje me konë. Dhe me thonë, besojsh tentativat e juja dhe puna e vazhdushme është për atje? Po, normalisht. Në olimpiad. Krahas aktivitetit edhe krahas krejt mlefit që mundeni me lonën rengë atje kur luftoni me palit e tjera, merën edhe me diçka shumë të kandshme që është shkrimi, poezit, librat, e zhondrit e ndryshme me cilat ju merëni. Kur filloj për juve të dyve kjo pasioni për me shkrujt? Për mu e ka fillu e qysh nga mbusha e vogël. Ta shti para kësaj pas ke fillu me shkrujta? Unë e ma e madhe, kom fillu dy libra i kom botu. Moshë në anë vjeqare, unë e kom botu librin e parë me poezi. Pas ta i ndymi në anë dhejten, kur e ka arritë edhe Raldi 10 vjetë, 11 vjetë, atëherë e kemi bo promovimin e dy librave, mesajim, librim edhe mitësia e Raldit. Por qysh... Qështë ardhë kjo dëshira për me shkrujt, Rald? Une, si që thashtë edhe pak më herët, që nga familia kom posë dëshirë me bo shkrime, poezia, tregime, e drejsa më i grumbullonën, është tregimet e mija, sënët e mija, edhe ardhë momenti kur mendova që dohet mi botu këtë sënët. Ka qeni gatshëm. Po që ka për mledh? Që ka për mledh në libër? Në libërin të e më shumë të bëhet fjallë për mitësien, si që edhe nga titulli. Në të mund të hosemi gjithë dhe për shambull që në rrethën shëqëria. Me një fjallë, mujna me thonë që gjithë gjithë që është aty, është aktualitet. Po në fakt, besoj edhe shikusit me ndoj njëjtë si kur se onë, këtu po përshkruni dy karaktere krejtë ndryshme, ajo që e keni në rengë dhe ajo që e keni në shkrime. Është me tregime, thatë, libri. Në ndërko, libri i dytë është me poezi? Libri pari imi është me poezi, i dytë është me tregime. Edhe i dytë me tregime. Po, qka përmbledh në libri në dytë? Në libri me tregime, si që cikë edhe Raldi dhe me thonë, gjithë shka që janë shkru me në librat, janë përdiqëmëria. Edhe këto përfshihet se cila tregim që e kom shruhe për cilë një mesaj. Kjo është edhe arsyja që ka qenë titulli i librit mesajë. Pas gjdo teksti, pas gjdo tregimi për cilët një mesashti këto, edhe gjithë shka lidhët... Rruna, qëfar mesaj është në japë neve si ledzuës? Me thonë dhëtë me ledzu, libri është biblioteka botës, atëherë do një me ledzu që me ushrujt trunin, sepse na ushtrujna për me pas të rupë të shëndecëm, po për tru dhëtë me ledzu për me pas trunin e shëndecëm.
është shumë e vërtet, por aq më tepër që besoj që secili i ri që e lexon këtë libër është e rëndësishme me marr diçka nga përjetimi i tjetrit. Tha që vetëm në moshën 9 vjeçë e keni shkruar librin e parë. Çka mundet një 9 vjeçë? Çfarë poezish mundet më shkruajt një 9 vjeçë? Normal poezi krejt për shkollën, lodrat, mësuesën, festat, 7 marsi, 8 marsi, gjithë çka çka mundet me imagjinu një 9 vjeçar. Sonë me poezi kam fillu qysh, kur kam fillu mi lidhë rukjet, e kom pas qafat pjesën me kriju rima, me fjallë, me fjalli, edhe kom pas një ditart me vargjek, edhe një dit, vazhdova me grumbulla, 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 dhe erda i momenti që thash, okej, tash jam gati me butu, edhe me po krejt që ata që përshkruj në privatësi. Po, tash jeni duke shkruj diçka tjetër? Për të ardhmen, njëherë për njëherë kena pauzu, i na fokusu pak të kjo pjesa stash të rritë edhe ma shumë obligimet e shkollës, stash edhe me karate, kena gara jashtë vendit, stash të mërkurë, të ajtën, veç ullëtojna për Kroaci. Po në të njëtarë metafërt na veqina të shkru, po për me botu në njëtarë metafërt besoj që kena me fillu me shkrimin e romaneve, edhe besoj që kam e qenë diçka për jetën tem, një roman rreth jetës tonë. Realde, çka do të jetë udhëtimi në Kroaci? Udhëtimi në Kroaci do të jetë lidhje me sportin. Do të thonë jam përgatitur për me shku atje, edhe besoj që do e bëj krenor Kosovën atje. Tregona pak më shumë për këtë gorë. Në këtë gorë do morrim pjesë shumë shtete gjatë në botë, edhe mendoj që aty ku jam, siç thash edhe pak më herët, jam përgatitur, jam stërvitur, edhe kur mendoj që kur shkoj atje, kam e hinë rreng, me përfaqësu Kosovën, familjen, krejt tjerat. Unë siguroj që gjithë ne jemi shumë krenar duke i pa dy të rinë si puna juaj edhe unë uroj shumë suksese, po shpresoj me pas një lidhje me Viber prej Kroacisë. Me na tregu që është po shkon procesi atje, okay? Në regull, ju falenderoj shumë që sot keni qenë bashkë me mua në studio, ishte kënaqësi e madhe me pasë këtu. Faleminderit shumë edhe për ftesën. Lërend, s'kemi kohë për muzikë sot. Fatkeqësisht. Sot ka ndihem shumë e mbushur me emisionin që e kom pas sot, me rrëfime nga më të ndryshmet. Unë ju falenderoj dashur shikues që dhe ju keni qëndruar me neve qysh prej orës 16.